Ne në fakt do të mësojmë se si do të jetë koha sot, por po ashtu edhe në ditët në vijim dhe kush më mirë se Lajda Porja nga Meto Alp do të na e tregoj këtë gjë. Mirëmëngjes Lajda. Mirëmëngjes, përshëndetje, mirë se ju gjej. Në fakt dita e djeshme nisi kështu me era të forta deri diku, e shoqëruar edhe me rrebeshje të shkurtra. Por dua të të pyes se si do të vijojë dita e sotme, po ashtu edhe nesër e deri në fundjavë ndoshta. Atëre ka patur një përmisim gjatë orëve që jemi aktualisht, më ishte atë mbetën zonat veriore me rreshje dhe ndonë se të pakta. Për hirë vërtetës, do thoja që moti është i pa qëndrueshëm të paktën deri ditën e njëjtë. Që do thotë, her pasere ne do të kemi këtë shkëputje ndërprerjen e rreshjeve dhe intervaleve këthillime, por do mbeten prezente. Parashikohet që nesër paraditja tjetë kryesisht me alternime këthillimesh, me vrasira të dëndura. Në mesdit fillon shtimi i vrasirave duke sjellë rreshje si fillim në veri dhe gradualisht do përfshin gjithë territorin. Dita të cilat do të jetë disi më problematike do të jetë kryesisht dita e mërkur, mësat pjesa e dytë në mbrëmjet të mërkurës duke u gdhir dita e njëte, ky do të jetë edhe intervali ku do të ketë rrebeshje shiu, her pasere do të jetë në formë shtrëngatash që do të përfshin të gjithë territorin shqiptar. Janë rikthyer rreshjet e dëborës, ndonëse në zona të thella malore, pra në lartësi 900 metra ka patur mbrëmje gjatë natës, pritet të na shoqërojnë edhe përgjatë këtij intervali të rreshjeve i cili do të zgjas deri ditën e njëjtë. Megjithatë, parashikohet që përgjatë kësaj periudhe që sonte në mbrëmje, problematike të jenë stuhitë porta të erës. Era do jetë në fakt prezente që sot dhe deri ditën e njëjtë. Her pas here e fuqishme, her pas here mesatare. Le temi, do të shkoj dhe në 70 km në orë, duke sjellë probleme në brigjet detare, sidomos në brigjet e jonit, ku shpejtësia erës do jetë prezent edhe të mërkurën edhe të njëjtën, sidomos të mërkurën në mbrëmjen dhe të njëjtën, është edhe kjo dita më problematike, ku do të ketë edhe rrebeshje. Kjo situatë e moti do të na shoqëroj deri të njëjtën, e premtja dhe fundjava do të na rezervoj këto ditët me diell dhe të pranverës. Ndërkohë, do thoja që... Do të kemi rritje temperaturave, besoj, apo jo? Po, ka luhatje për gjatë kësa jave. Sot edhe nesër ka një rënje të lehtë, jo shumë të ndjeshme, kemi ditën e mërkurë një rritje të temperaturave që shkojnë nga 18-19 që presim gjatë këtyre dy ditve, shkojnë në 24 apo 25 gradë të mërkurën. Të njëjtën, duke qenë se do të kemi prezencë të rreshjeve, ka një rënje cila ullet me 4 apo 5 gradë, shkojnë sërisht në 18-19, më pas e premtja sërisht do të ketë një rritje të ndjeshme dhe të shtunë dhe të djelen. Pra gjatë kësa jave, luhatja temperaturave nuk do tjetë e ullet, po djetë një luhatje drastike nga dita në ditë, duke si edhe probleme sidomos për organizmin, që ne kemi një farë shqetësimi kur kemi këtë luhatje drastike, që do jetë kryesisht të martën me të mërkurën. Pra nesër, nga nesër 18-19 të mërkurën shkoj 24, të njëjtën ulen sërish në 19 dhe të premte rriten sërish në 22. Pikërisht kjo do tjetë edhe problematika e tablos termike. Me gjitha të, ne kemi thënë në fakt edhe më herët, që her pas herët do t'i kemi nuancat e dimrit prezente edhe pse jemi në pranverë. Muaj mars ka qenë edhe i parashikuar që do t'jeti lagësht, rreshje do jenë prezente, madje në shumë zona, në fund fare, në fund të javës do bëjmë edhe analizën, po në disa zona është e kaluar norma mujore. Pra ka qenë i pasur me rreshje. Ndërkohë, të gjitha ata që mezi e kanë pritur pranverën, ndoshta janë kurioz të dinë se kur do të ndalen rreshjet e dëborës ndoshta, meraku më i madh i cili sjell edhe uljen e temperaturave. Atëherë do thoja që prilli edhe pse do të startoj me temperatura të larta, do të startoj me diell, parashikohet që të kemi një dy episode nuanca, do thoja dimri edhe për gjatë prillit. Kjo pranverë është shumë e ngjashme me pranverat e viteve 90, nëse pyesin prindrit tan është një pranverë tipike, normale, sepse nëse flasim për pranverat e viteve 90, rreshjet dëborës janë prezent në zonat malore, flasim sidomos në mars. Megjithatë, prilli do startoj me temperatura shumë të larta, do ketë më shumë ditë me diell me temperatura të larta, nuk përjashtojnë 24 apo 48 orë ku ne do ndiejm ato nuancat e dimrit. Le të themi që edhe pjesa e parë e prillit, pra deri nga data 15-16, do të kemi ndonjë episod i cili do të ketë rreshje shiu dhe rreshje dëbore në zonat malore pa diskutim. Më pas presim ne kemi sërish maj dhe në vijim që do të kemi plot ditë, le të themi, me valë të nxehtë dhe me temperatura të larta, që edhe kjo verë
nuk do të zhgënjesim gjitha verat e viteve të fundit që do jenë shumë të nxehta. Kështu që le të shijoj këto ditë edhe pse janë tipike pranverë me pak rreshje. Dhe po ashtu do të kemi sërish takime të tjera për të na informuar nga Meto Albi pikërisht Lajda Porja për ditët në vijim, por ashtu edhe për muajin në vijim. Faleminderit Lajda. Patjetër. Falenderoj don. Mirë, ne në këtë moment e teksa mësuam se si do të jenë temperaturat e po ashtu se si do të jetë koha deri ditën e premte, të paktën do të jesim me të tjera zhvillime.